Megalight. Në të tof, e gjeni në rrugën e Ilinderit. Megalight, i përmbushur me të gjitha llojet e llambave dhe poçeve elektrike, si dhe LED ndryqime, provore, shtëpi, vila, banesa, kopshte, lokale, restorante, si dhe objekte tjera afarizmi, modeli, dizajni, cilësia garantuar. Megalight ofron gjitha prodhimet e njohura botërore, si Casaluce, Eglo, Osjan, Pelsan, Vito, Global, Horoz, Massif, Begler. Këtë ua mundëson Megalight dhe përvoja disa veçare në nivel të lartë profesional. Jo vetëm me kaq, kompania Megalight me staff profesionist bën edhe instalimin e rrymës elektrike, alarm sistemi dhe sistemi të tjera në shtëpitë e juaja. Megalight, informacione më të rëndësishme në numrat e postënuara.